Muaj gusht ka sjell mira pushues italian në Saran. Ata kanë populluar bregdetin e jugut, sipas Aleksandro Rusciano, i cili operon me agjensi turistike në Saran. Arsyet pse bashkombasit e tij zgjedhin rivjerën shqiptare, lidhen me natyrën dhe çmimet. Shumë njerëz vinë këtu. Nëse janë 2-3, preferojnë hotelin, nëse janë më shumë, preferojnë apartamentin. Vinë këtu sepse çmimet këtu janë më lirë se sa në Itali. Ka plot vende të bukura dhe italianët e duan natyrën e Shqipërisë. Të rinjtëse mësojnë për vendin ton përmes internetit. Shqipëria sipas tyre ka vende të jashtëzakonshme, ushqim të mirë dhe çmime të lira në krahasim me jugun e Italisë. Me atë çfarë Saranda ofron, ata thonë se kanë ardhur për pushime të gjata. E pam në TikTok detin dhe peisazhet shqiptare, por disa gjëra nuk i gjetëm në internet, për shembull çmimet dhe oraret e autobusëve. Ne italianët jemi mësuar që çdo gjë ta bëjmë nëpërmjet internetit, por këtu është pak e vështirë. Mendoj se kjo gjë duhet rregulluar. Jemi në Saran dhe Ksamil këto ditë. Deti në Ksamil ishte shumë i bukur. Çmimet janë më ekonomike se sa në Itali. Ushqimi është shumë i mirë. Hëngrëm peshqit të shishëm. Do rrim disa ditë këtu dhe do bëjmë dhe ture me barkë. Do shkojmë edhe tek syri kaltër. Në Saran po kthehet në një zakon të përvitshëm që muaj gusht dominohet nga vizitorët italianë.